Inceneratori Tiranës zë vendin e parë në skemën korruptive mafioze për të vjedhur qytetarët e Tiranës, për llogaritë të pushtetit të Edi Ramës, Arben Ametaj, të Erjon Veliaj, të Taulant Ballës dhe të bandave që qëndrojnë pas tyre si amortizus i konflikteve të klaneve në qeveri. Për inceneratorin e Tiranës, që duhet ishte një investim privat, pa para publike, Bashkia e Tiranës dhe Erjon Veliaj kanë paguar së fundmi dhe 1 miliard lek të tjera nga taksat tona. Për llogari të këti biznesi, pa ko më par, Erjon Veliaj rriti dhe taksën dhe tarifën e pastrimit për qytetarët e Tiranës. Për të mbushur pikërisht xhepat e inceneratorit të Ramës dhe Veliaj, një qytetar duhet të paguaj 7500 lek më shumë tarif pastrimi. Një biznes i vogël duhet të paguaj rreth 22000 lek më shumë tarif pastrimi, ndërsa biznesi i madh deri në 110000 lek më shumë.